Ministri i Arsimit lindi tani Nikolla mohon zërat për një rritje të tarifave për arsimimin në universitetet publike. Nga qyteti Florës, ku është takuar me pedagog dhe student të Universitetit Ismail Qemali, kreu i arsimit deklaroi se tarifat janë të njëjtat, të përcaktuara që në vitin 2014. Janë të njëjtat tarifat si në vitin 2014, pra nuk ka asnjë qendar të rritur në tarifat e studimit në gjitha programet e studimit dhe këtu nuk kam parasysh vetëm Universitetin e Florës, por të gjitha universitetet publike në botë. Ashtu si kurse koha e vërtetoi si të pavërtet një anatemim tjetër me pa drejt që bëhet ligjit të rritje arsimitar, faktit që buxheti i arsimit të lartë, pra buxhetet publike, para publike, do të shkojnë drejt universiteteve private. E pa vërtet. Për kundrazi, diversifikimi mundësive financimit të universiteteve publike duke mundësuar për mes projekteve edhe para që ofrohen nga private. Para studentëve, ministri dha detaje për reformën e nisur në sektorin e mësimdhënies, ku për herë të parë qeveria do të ofrojë bursa studimi për nxënësit e ekselencës, nëse përzgjedhin degën e mësuesisë. Ne do stojmë drejt degëve të mësuesisë duke inkluduar me bursa studimi studentët apo maturantët e ekselencës. Do të fillojmë që këtë vit me rritjen e notës mesatare për gjithë ata studentë që zgjedhin të vijojnë studimet në programet e mësuesisë, ashtu sikurse e kemi filluar tashmë komunikimin me departamentet dhe me grupet e profesorëve të nderuar, të cilët duhet të bëjnë një hap përpara qoftë me standardizimin e kurrikulave, sepse është e papranueshme që një mësues që përgatit universiteti i Florës nga pamja kurrikulare të jetë kryekëpull ndryshe nga një mësues që do të jetë profil përgatitur në një universitetin e Tiranës apo Shkodër apo në Elbasan. Po kështu ministri premtoi realizimin e bibliotekës digjitale, e aksesueshme për çdo student brenda vitit 2018.